Përshëndetje të nderuar, ja ku jemi në tutorialin 20 me radhë në lëndën e kontabilitetit. Njësia parapake ishte për metodën e identifikimit specifik, ndërsa kjo njësi mësimore ka të bëjë me llogaritjen e gjendjes së mallrave të shqitura dhe të pashqitura sipas metodës FIFO, pra i pari brenda, i pari jashtë. Unë jam Shaban Abbasi. Në fund të kësaj njësie mësimore, ju do t'jeni në gjendje të renditi metoda për vlerësimin e mallrave ose inventarëve, llogaritni koston sipas metodës FIFO dhe e regjistroni shitja sipas kësaj metode. Kompanitë për të realizuar të ardhur ato duhet të shesin mallra, produkte apo shërbime, pa duhet të kryejnë aktivitete të ndryshme. Përdoren kryesisht 3 metoda: metoda e identifikimit specifik, të cilën e shqyrtuam në tutorialin e 19, metoda FIFO, i pari brenda, i pari jashtë, pra malli që është ble i pari, supozohet se është shitur i pari, do ta shtjellojmë në këtë tutorial, dhe metodën e çmimit mesatar të ponderuar do të jetë një tutorial i radhës. Supozimi që përdoret të kjo metodë është se mallrat e blerë të parë janë shitur të parët. Kështu që sipas kësaj metode, kosto e mallrave në fund të periudhës kontabile përbehet nga kosto e mallrave që janë blerë në fund të periudhës kontabile. Pra, kur themi që mallrat që janë blerë të parët janë shitur të parët, atëherë cilët mallra janë ata që kanë mbetur në fund të periudhës, pra janë ata që janë blerë më së voni në kompani. Po shtjellojmë të njëjtin shembull që kemi marrë edhe me metodën e identifikimit specifik, pra i kemi gjithsejt 5 blerje, 100, 70, 150, 200 edhe 100 që gjithsej mallra të gatshme për shitje bojnë 620, ndërsa i kemi 3 shitje, 100, 50 edhe 200 që bojnë 350. Diferenca mes mallrave të gatshëm për shitje dhe sasive të shitura është gjendja e mallrave në fund të periudhës, që këtë rast është 270 njësi. Vlera e blerës është 902 euro. Pra, sa euro sipas metodës FIFO ju takojnë 350 njësive të shitura, dhe sa euro ju takojnë 270 njësive të pashitura ende, pra që janë në depo. Mund të nisemi prej 2 mënyrave. Së pari, kompania i identifikon se sa ka gjendje të pashitur në fund të periudhës, dhe kjo sigurisht bëhet me inventarizimin e mallit ose të inventarit, por konstaton se sa është gjendja përfundimtare e tyre në fund të periudhës. Nëse nismi nga gjendja e mallrave që janë në fund 270, atëherë metoda thotë që mallrat që janë blerë të parë janë shitur të parë. Pra ata që i kemi blerë me 1 mars, 3 mars, 4 mars e të tjera, pra më herët janë shitur. Atëherë cilët pas kanë mbetur pa u shitur, pra kanë mbetur ata që janë blerë me datat më të voshme të muajit mars. Cila është e data më e voshme? Është në datën 26 mars, është blerja e fundit. Sasia është 100, nga 1.55 që bojnë 155. Pastaj ikëm një hap më lart, po me datën 15 mars në blerjen e parafundit. Blerja e parafundit është gjithsej 200 njësi, por ne i marrim vetëm sa për me plotësuar kushtin prej 270 njësive. Po i marrim 170, se po t'i marrim 200, atëherë gjithsej gjendja bot 300 që nuk përkan me realitetin. Dhe këto shumëzohen me çmimin e blerës, dhe totali i tyre është 402 euro.
atëherë kostoja e mollrave të shitura është totali i vlerës së blerjeve që është 902 minus 401. Është rrumbullaksimi i numrit këtu, sepse dalim me presja dhjetuve, dhe KMSH-ja në fund është e rrumbullaksuar në shumën 501. Gjatë ngritjes së çmimeve, metoda FIFO ndikon në rritjen e fitimit, sepse llogarit koston më të lartë të mollrave në fund të periudhës kontabile dhe çmimin më të ulët të mollrave të shitura. Mënyra e dytë ka të bëjë me inventarët e shitur, pra e llogarisëm KMSH drejt për drejt sipas inventarëve ose sipas mollrave të shitura. Dhe metoda po thotë që mollrat që janë blerë të parë janë shitur të parë. Atëherë i kemi 350 njësi të shitura, pra këtë njësi përbën prej blerjeve të para ose që janë më herët. Pra me 1 mars kemi 100 njësi blerje, pastaj me 3 mars kemi 70 njësi, me 7 mars 150 njësi dhe me 15 mars i kemi gjithsej 200 njësi të vlera, por neve na duhen vetëm sa për me plotësu kushtin e njësive të shitura, i marrëm vetëm 30 prej 200 njësive. Dhe kështu e gjejmë në mënyrë të drejtë për drejtë koston e mollrave të shitura që është 501. Tani gjendja e mollrave në fund është diferenca mes vlerës së blerjeve gjithsej që është 902 minus 501 që bën 401. Pra, prej këtyre 902 eurove, 501 euro ju takojnë 350 njësive të shitura, ndërsa 401 euro ju takojnë 270 njësive në gjendje, pra ende të pashitura. Regjistrimi kontabël i këtyre transaksioneve është me rastin e themelimit të kompanisë, debiton paraja, krediton kapitali për 10.000 euro, por sipas bilancit të cilës, me 1 mars kemi vlerë inventar me vlerë 120, krediton llogaria e pagushme, sepse kemi supozuar që blerjet janë me pritje të pagesës, ndërsa shitjet janë të gjitha me para të gatshme. Prapë me 3 mars kemi blerje në vlerë 118 euro, krediton llogaria e pagushme. Me 4 mars kemi shitja është 100 euro nga 2.5 bëjnë 250, realizojmë të ardha nga shitja e mallit. Me 7 mars kemi blerje në vlerë 225, krediton llogaria e pagushme. Me projektin tretin kemi shitje 50 njësi kanë 2.5 euro që bëjnë 125, realizojmë të ardha nga shitja në vlerë 125. Në 15 tretin kemi blerje në vlerë 290, krediton llogaria e pagushme në vlerë 290. Prapë në 26 po e kemi 2 blerje radhazi, blerja e inventarit në vlerë 155, krediton llogaria e pagushme 155, pastaj kemi shitjen e fundit në fund të marsit debi paraja për 500 euro, pra 200 njësi nga 2.5, realizojmë të ardhura nga shitja në vlerë 500 euro. Dhe në fund, para se të mbyllëm llogarit, do ta konstatojmë edhe gjendjen e mollrave në fund të periudhës, si edhe KMSH ose koston e mollrave të shitura. Pra, kostoja e mollrave të shitura është sipas e formulës 501 euro dhe krediton blerja e inventarit 500. Po e vërejnë që blerja e inventarit është llogaria e përkohshme dhe në fund të periudhës kjo mbyllet dhe bëhet me gjendjen 0. Gjatë tërë kohës kjo ka debituar, kurse tani në fund kreditar. Llogaritja e KMSH-s në fund të muajit mars. Tani, e cilën një llogari me emrin për mbledhja e të ardhurave dhe shpenzimeve, dhe krediton llogaria kostoja e mollrave të shitura. Pra, KMSH-ja gjatë
tërkohës ajo debiton, ndërsa në fund kur mbyllet ajo krediton dhe bëhet në gjendje zero. Pra, përshkrimi mbyllja e shpenzimeve. Kështu do të mbylleshin edhe llogari tjera të shpenzimeve, sikurse KMSH ose kosta e mallrave të shitura. Pastaj mbyllim të ardhurat, ato kur kemi shitur kanë kredituar, ndërsa kur mbyllen ato debitojnë. Të ardhurën nga shitja 875 dhe kreditë mbledhja të ardhurave dhe shpenzime 875. Përshkrimi mbyllja e të ardhurave. Tani konstatojmë edhe fitimin e periudhës ose fitimin e pashpërtorave, debiton për mbledhja e të ardhurave dhe e shpenzimeve dhe krediton fitimi i periudhës për 375 euro. Tani ndërtojmë bilancin e gjendjes. Në anën e majtë kemi llogari e parave 10.875, 10.000 në investime, 875 janë nga shitja dhe në total bëjnë 10.875, plus gjendja e mallrave të pashitura në fond është 402, dhe gjithsej bojnë 11.277. Shumat janë të rrëmbullaksuara sepse në pasyva rrëmbullaksohen numrat. Në anën e pasivës, detyrimet i kemi 902 euro për fornitorët ose llogaria e papushme, kapitali është investimi për 10.000 euro plus fitimi i periudhës 375 që bëjnë 10.375. Kësaj shumë kur t'ja shtojmë edhe shumën e detyrimeve, barazohet vlera ose shuma e anës së pasivës me anën e aktives. Pasqyrat e ardhurave dhe e shpenzimeve, në anën e majtë i kemi shpenzimet, në këtë shembull i kemi vetëm shpenzimet e KMSH-s, që janë 501, e vendosëm edhe fitimin 375 dhe në total bojnë 875. Në anën e djathtë i kemi të ardhurën nga shitja 875 dhe kështu kemi balancë në mes të anës së majtë dhe anës së djathtë. Ju falenderit që keni zgjedhur të përcjellni këtë njësi mësimore dhe mirupafshim në njësi tjetër.